Me rastin e festës së Sultan Novruzit, presidenti i Republikës së Shqipërisë Ilir Meta vizitoi sot Selin e Shenjtë, kryegjyshatës botërore bektashiane, ku është pritur nga kryegjyshi botëror Haxhi Ded Edmond Brahimaj dhe klerik të tjerë bektashian. Me rastin e festës së Sultan Novruzit, presidenti i Republikës Ilir Meta vizitoi sot Selin e Shenjtë, kryegjyshatës botërore bektashiane, ku prit nga kryegjyshi botëror Haxhi Ded Edmond Brahimaj dhe klerik të tjerë bektashian. Presidenti i Republikës uroi të gjithë besimtarët të bektashin gëzuar festën e Sultan Novruzit, shëndet e mbarësi për ta dhe familjet e tyre, si dhe për të gjithë shqiptarët ku do ndodhen. Një ditë e rigjallërimit jo vetëm të natyrës dhe optimizmit të pranverorë, por na fton edhe të reflektoj më shumë për të rigjallëruar vlerat tona më të mira, njerëzore, familjare, shoqërore, kombëtare, në emër edhe të atyre idealeve për cilat sakrifikoi Imam Aliu për të idealizuar jetën dhe për të zhvilluar demokracinë njerëzore. Kështu që pranverë për të gjithë, po, faleminderit. Faleminderit. Baba, faleminderit. Faleminderit.